si e shë Roma, po, si, jo. Refuzimin e kurtit për të atakuar Roma. Show për si e shë Roma, refuzimin e kurtit për të atakuar Romën. Hajde Roma. Mu që po më refuzon po se po, se tash po, hajde edhe Roma se mu më refuzon edhe ashtu në takim, se zdjet. Që tash miku... Barat nesër në ambasadë amerikane do jemi bashkë, që që nuk e dim... Miku... Nëse, nuk e dim nëse është edhe kryeministri. Ajo është enigma. Do është kryeministri aty. Është i ftuar. Se dim ato, dhe shojmë nesër. Tash ti, miku, ati që i thot mik me të vërtet, kur ti vjen në shpi e pratë. Edhe këtë deklarim, se unë kam mik, Albin Kurtin dhe vla, është më thashin po ndalë në të miku, nuk qëndron në realitet nga këto që po shojmë tash në teren. Edhe nuk ka nevoj asisi një farforme me exageru këtë tem në formë që shpër e bënë Edi Rama, se edhe pse së mpetu në e vazhdoj me pas mik, realisht në praktik po delë që kemi problem serios mes dy kryeministrave në mardhenjën e tyre politike pra për përvecimin e dy shteteve. Dhe kjo është shumë serioze, unë besoj, sidomos në pozicionin ku jemi ne si Kosovë, në raport me gjithçka që po ndodh, në raport me aleatët dhe me perëndimin në përgjithësi. Por Edi Rama besoj që po do me dalë për te ide që ka mardhenje të brishta me kryeministrin, unë besoj që edhe vizita e ti në Kosovë më shumë është tregus i veprimeve ti që nuk mund të lidhe gjithçka me emrin e Zotit Kurti në këtë rast, kur është në pyetje Kosova dhe mardhenjet në raport me Shqipërinë në këtë rast. Prandaj edhe takimi me Glauko Njupcen, me Vjosa Asmanin dhe proklamimi për pjekjes së ti që me qu për para procesin e Berlinit vazhdan me shpërfaq që i njëti ka qëllim madhor që tjetë, për themi, kështu lider përfaqësues politik në rajon. Veç më falë, edhe... të lutëm, falë, se s'pë du me ta marë kohën, veç pyrë që i kohën e more se më dërpreve, po okej. Okay. Jo, së dërpreve, aty fjallin i ki. A të kishtë duk pa lidhje, deri dje, me të kritikua, me të nënçmu, pëse si bashkohës, Open Balkanit e nesër me ta bo, hajde takohemi, ndërko për inate pa lidhje, ja ke anullu marveshën e qeverive. Jo, unë mënoj që anullimi i për them kështu, i takimit të dy qeverive, më shumë ka qenë mesaj për popullin e Kosovës në raport me ato se çfarë po bën Zoti Kurti me perëndimorin, në rast me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo ka qenë më shumë mesaj i ti, se sa përpjekje që me dëmtu diçka qëllim, shumë prashë mesaj në cilin e ka qu vendin ton drejt një po themi renditje që jemi në pozicion jo të mirë kurrë në pyetje, domethënë aleancë. Dhe nga ky prizëm, unë e shoh zotin Rama më shumë si përpjekje e tij që mos më ndal, po themi këtë përpjekje me i tregu popullit të Kosovës që jemi në rrugë jo dur kurrë në pyetje marrëdhënie dhe relacion. Prandaj po e bëhet po në farforme po e bullizojnë në mos nga një mis po bëjmë bull këtë çështjen e mos takimit. Unë vazhdoj me pas një bindje po ashtu si Ridvani që do gjendet një zgjidhje. Do i takoj dikush, do del dikush ndërmjet që do të takoj. Do ta pra, ose i shkon në shtëpi si Ramushit, kanë kafe se në i në shtëpi zoti Kurti edhe e bën diçka. Si do të Ramushi e di kush e ka çu, po tani se dikush do e çoj te Ridvani do shtrim te Kurti politik. Megjithatë unë besoj që duhet vlerësu. Kjo është për Zoti Rama. Pavarësisht refuzimit të parë, i njëjti është i gatshëm të takojmë Prishtinë, që diskutoj dhe t'ja thot këtë arsye. A e meriton Roma? Kushtrim nëmin politikë me këtu s'po pa. Nuk kemi të përfaqësu shitore në mahall market. Natyrisht. Kemi të përfaqësu shtete. Tani ai bie që ai si shitores mahallës atje në Durrës ka vepruar kur e ka anulu takimin e dy qeverive? A mund ta çojmë kështu? Po kjo vepron ala më keq kur thotë se takoj. Derë sa sëm prand market vetën ai. Mhm. Ama kjo çysh ka të bëjë? Po çështje marketesh kjo. Po nëse do me këthi figurativisht, bon edhe kështu thuje. Po mise Open Balkan është market, është treg. Si do që tjetë për bashkë. Tash kryva, ko jemi të Open Balkani, unë e kam pasan bashkëdimisht. Kosova është shpia dhe Edi Ramës. Ridvani e boni një përmbledhe shumë mirë të Open Balkanit, a e ka qenë një aksesori i procesit Berlinit, absolutisht. Edhe pëse të në thëjshë nuk ka një loj lidhe, unë kom insistu në këtë pikë. Sepse piknisja dhe programi që ka qenë në pyetje të bëhet aty, kanë qenë shtylla që kanë filluar nga procesi i Berlinit. Tash ky dështim, kjo mund të quajmë që është dështim, sepse nuk ka shkuar deri në fund. Këtë dështim më shumë ti ka gëzu zoti Matoshi, i cili ka qenë avokues i madh kundër këtij procesi, kështu që besoj që po tash kujt ai dul fjala, mua ju. Ty dhe do të ka dalë. Unë jas kur të ka dalë. Po i di sa anë të bëjmë. Po formë strategjike nuk mendoj që ki mirë. Do na, pikpo me strategjiku në mënyrë që është më mirë. Po, ka një herë ja qellon. Interesant. Okej, okej, po më mbyllën dhe mbyllën. Po shtrim un besoj që këto inate personale duhet lënë anash, zoti Kurti duhet ta takojë nesër. Natyrisht. Edhe Ramë dhe duhet shkojë poshtë edhe në Tiranë dhe të tejkalon këto polemika më shumë që janë politike. Mimi, për esapet tu. Është inat personal, është konkurrencë politike, është një tentativë
nga ky zotria këndej, ose nga ky këndej, varësisht se si e shihni, për të